Pasën ma helmuan, mamaja e Rizartës pretendon për vrasje, vëllai nuk pranon krushqit. Suzana Xhibraku, mamaja e Rizartës e cila u gjetë vdekur pak ditë më parë në banesë në fshatin Gjurë të Librazhdit, pretendon se vajza e saj është helmuar. Vajzën ma helmuan, duam të zbardhet e vërteta, po shkojmë të bëjmë denuncim në polici, është shprehur ajo mes lotëve. I vëllai i viktimës, Regjit Xhibraku, akuzon familjarët e dhëndrit për helmimin e motrës së tij. Nuk pranoj njerëzit e olësit të më vinë në shtëpi, ata më helmuan motrën, të hetohet e vërteta, po shkojmë në polici. Fola me olësin e pyeta, çfarë i bët motrës time, më tha, nuk mbaj mend asgjë. Ne morëm angallin dhe fjetëm, është shprehur vëllai i Rizartës. Rizarta kishte vetëm 3 ditë që ishte e martuar me Olsi Ajdarin, ndërkohë që prindërit e këtij të fundit i gjetën në dhomë të helmuar. Rizarta nuk arriti të shpëtonte, ndërsa Olsi ka mundur të mbijetoj pas trajtimit mjekësor.